Rusia mund të jetë duke u përballur me humbjet më të larta që nga kulmi i betejës për Bakhmutin në mars vlerësuan zyrtarët e Britanisë në një raport të përditësuar mbi fazat e para të kundërofensivës së ushtrisë ukrainase. Kontroll. Sipas raportit britanik, luftimet më të ashpra po zhvillohen në provincën juglindore të Zaporizhjas, rreth Bakhmutit dhe në provincën lindore të Donetskut. Raporti thot se Ukraina shënoi përparime të vogla në këto zona, ndërsa forcat ruse po kryejn operacione mbrojtëse relativisht efektive në jug të Ukrainës. Kievi njoftoi sot se gjatë 24 orëve të fundit, Rusia kreu 43 sulme ajrore dhe 55 sulme tjera me raketa. Guvernatori i Donetskut, Pavlo Kirilenko, tha se 2 civil u vran dhe 3 të tjerë u plagosën. Në provincën e Kersonit, 1 civil u vran dhe 4 të tjerë u plagosën, ndërsa në Zaporizhja u plagos një person pas sulmeve ruse në 20 vendbanime. Vladimir Rogov, zyrtar i administratës së emruar nga Moska në rajonin pjesërisht të pushtuar të Zaporizhjas, tha sot se forcat ukrainase morën kontrollin e fshatit Pjatkatki. Forcat ukrainase njoftohet se shkatruan një depot të rëndësishme municioni pranë qytetit port të pushtuar nga Rusia, Henichesk. Sipas analistëve, kundër ofensiva ukrainës me armët e përparuara të perëndimit përgjatë vijës frontale prej 1000 kilometrash mund të zgjasë. Ndërkohë, një nismë pasheje e 7 vendeve afrikane nuk dha shenja përparimi. Përpjekja udhëheqësve afrikan për të dhënë fund luftës gati 16 mujore u refuzua nga presidenti rus Vladimir Putin, një ditë pasi plani u cilësua si i pazbatueshëm edhe nga presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky. Presidenti Ukrainas tha se çdo bisedë pasheje duhet të ketë si parakusht tërheqjen e forcave të Moskës nga territoret e pushtuara ukrainase, diçka që Rusia thot se është e panegocueshme.